që nes po I vjedhim kur kujt asgjë. Ishte që sharaket I djoje, me që bëjmë dhe si të djathë. Jo që nuk I vodhen, po vodhen Partinë Demokratike më shumë se që vodhi në kogën e tyre Edi Rama. Në që kuptime vodhen? Në gjitha kuptimet. Po janë ketë drejta e vetë, no? Po s'janë të ketë drejta. Ata po kandidojnë? Po, do më thënë, ti këtë radhe e bërë, se nuk e bën do të madhe. Do shojmë rezultatet e tyre që do jenë zhgënjyse dhe 2 dhe 4 vjetësh. Do jenë shumë zhgënjyse. Pra, po thua që ishe në momenti tyre historik? Momenti tyre historik. Nuk kulmor, nuk do kenë më? Nuk kanë më. Kaq. Se për çfarë do t'i kenë? Po mirë, pse të fajsojmë këta, Sokol, pse mos të fajsojmë leadershipin e PD-s? Nëse këta vërtet si të paaft për të bërë bashkimin e opozitës. Do donin që të bënin, po nuk I vajtën me I ftojë gjithë. Nuk I vajtën. Sheja I parë. Ka I parti, ka vetëm partinë e vetëm. E ndihmoi media shumë në këtë radhë, e ndihmoi me idenë që unë e parashikoj që këto të dyja si parti përfshirë edhe këtë, që ishte kjo Palaçolliku tjetër ky, që quhet në kjo më thurje, nisma thurje, ç'është. Tani duke e ditur sa ata janë çuna të zgjut, e dinin fare mirë që votat e shpërndara do t'i digjeshin. Sa ata nuk janë budallëj. Po çfarë duhet bënin më Sokol? Po nuk e di pra gjenin një formë. Po jo, e gjen shumica. Po ja e ndihmuan Edi Ramën këtë radhë për të mbajtur pushtetin. Po radhën tjetër çfarë duhet? Se e ndihmuan Edi Ramën. Kjo tani sikur ata e ndihmuan, ata janë korsinë e vet. Po nuk janë korsinë. Ishte duhet Partia Demokratike t'i ofronte dhe t'i akomodonte brenda vetes. Po I ofroi. Është njësoj shiko, unë kam thënë djegës atje në platformën time, sikur ku dalun me një parti të re tani. A mund t'i marrë ca vota? Po. Po I marrë. Po ku t'ja marrë këto vota? Po janë 180.000 vota, nuk janë parëndësishme. Po si janë parëndësishme, po numri. Janë 180.000 vota që... 180.000 njerëz votuan që ti të jesh opozita. Ti nuk dole kurkush. Tani me çfarë tagri do shkosh ti, sidomos zoti Lave. Do shkoj me tagrin e afërsisht 70.000 vota. Ky do jetë deputeti me më shumë vota në Shqipëri. Ky është mënyrë absolute. Pra, ky përfaqëson 70.000 njerëz. Ky. E ka këtë rëndësi në parlament? Jo, jam dakord. Çfarë mund t'inicioj ky për këta 70.000 njerëz? Ndryshimin e kodit zgjedhor. Kush me ndryshimin? Ky tek? Jo. Ndryshimin e kodit zgjedhor e bën sërish Rama me Berisha. Jo, çfarë mund të kërkoj? Ky them unë. Ky të kërkoj çfarë doj, ky mund ta kërkoj. Ka më rëndësi për thua. Po ç'shep me një tek mandat? Çfarë do kërkoj? Po thua që ky grupim, domethënë, apo le të themi kjo ideja që një poli tret mund çaj. Po poli duhet ta kishte menduar. Këta erdhën shumë me atë. Sot janë bërë pishman të gjithë. Ti je sigurt për këtë? Këta erdhën si inform duke menduar që Edi Rama do merrte 68, 69 dhe do I thriste këta në qeveri. Po çfarë duhet bënin këta Sokol? Sali Berisha I thot je paterice Ramës. Rama I thot jeni paterice e Berishës. Po që janë paterice Rama Ramës. Gjithkohës në ato video kartonat në mënyrë absolute janë I pateric. Po çfarë duhet bënin këta? Të bashkoheshin. Të paktën të kishin një grup. Si të bashkoheshin kur njeriu që mund I bashkonte ishte Sali Berisha. Atëre, ata bashkoheshin me njëri tjetrin gjithë. Duhet kishin filluar dhe të bashkoheshin gjithë. Me një listë të përbashkët, kush merrte më shumë vota nga njëri tjetri. Ti po thua fakti që ata e dinin fare mirë që vota do t'i digjeshin. Ata e dinin fare mirë një gjë të tillë. Që vota do t'i digjeshin. Po pse në të rast... Edhe te ky rasti mundësia, mendoj që majoranca e ka ndihmuar shumë. Se e kishte si me thik batoni kur e nxori 2. Edhe e ruajtën, ja morën sa më shumë t'i merrin Partisë Demokratike.
Po atëherë, do më thënë, i bie që... Se kush i nxjerr këta, mund t'i kenë. Këta dolën forcë tretë në 105. U zhduk LSI-a aty fare, dhe marrin më shumë se LSI-a në 105. Po, e vërtet është. Tani si nxorën bëj një. Tani, te kjo pjesë pasaj, kjo thash ha debat, sepse unë them që ka vetëm një njeri që fajsohet për... Pyetja ishte kush i vodhi votat e opozitës, apo jo? Dhe unë them, këta ishin lajmëtarët kryesorë të opozitës. Se erdhën gjatë gjithë kohës, jo të lutem, erdhën gjatë gjithë kohës duke bërë dhe duke sharë Sali Berishën. Bënin sikur sulmonin qeverinë, dhe gjatë gjithë kohës shanë vetëm Sali Berishën. Vota pro tyre ishte një vot atyre që nuk e kanë më dëshirë të votojnë Sali Berishën. Janë djathtas, po nuk duan leadershipin e Partisë Demokratike. Lul Basha është kthyer në qesharak dhe prandaj nuk e votoi njeri. As Ilir Metën. Ilir Meta s'ka më parti. Ky është problem. Kur hyn në burg Ilir Metës nuk kemi çfarë themi. Kur të dalin nga burgu mund ta rindërtojë sërish. Po kur janë në burg, Lëvizja Socialiste për Integrim është një parti e Ilir Metës. Kaq. Hyrin në burg nuk ka më parti. Dhe besoj edhe ato vota i ka vota personale të tjerë në ndihmën e tij. Se ishin para 2 vjetësh 25.000 vota për LSI-n. Ku bëhen gjitha këto 25.000? Në Tiranë. Tiranë, vetëm Tiranë. Në total, LSI-a kishte 125.000 vota. Dhe përfundoi këtu ku përfundoi, thuaj. Dhe kjo është projeksioni dhe i partive të vogla, po thua? Se pak a shumë kjo ndodhi. Me 120.000 vota, LSI-a mori 4 mandate, me 180.000 vota, këta po marrin afërsisht 2 apo 4 mandate. Aq. Dhe kjo lëvizje po thua do ketë fatin, do zhduket si një përpjekje për Parlamentin Rama ndihmoi gjithmonë. Bipolariteti. Partia e Lirisë ndihmoi në zgjedhjet e kaluara. Se si unë nuk e di. Në një çarje midis Lul Bashës dhe zonjës Kryemalli. Po të kishin qenë në një kosh Rama sot, nuk do të ishte kryeminist. Jo, se në këtë logjik i bie që dhe LSI-a i ka vjedhur fitoren Partisë Demokratike në 2021. Sepse me një mandat që nuk e mori dot në Berat edhe do ta merrte, me një mandat që nuk e mori dot në Elbasan dhe në Durrës, me një mandat që nuk e mori me 25.000 vota që mund t'i merrte në Tiranë 3 ose 4 mandate me aq vota. Me një ku tjetër me ato votat që dogjin në Gjirokastër, që ishte 2-2 rezultati. Dhe ç'a bëri praktikisht Edi Rama në këto 2 vite. Gjatë gjithë kohës bleu vetëm LSI-n. Strateg politik. Të parin bleu është formë të parin ofroi Agron Çelën. Me shumë përpjekje, me shumë takime, me shumë vizita. Mori zotin Çela, i cili ishte i dha mandatin e 4 në Shkodër. Të dytin, që kishte një rrezik për të nxjerrë Gjirokastrën në barazim, ishte zoti Tavu, që për ato vota i ofroi atij bashkin Himar. Ama rezultati ishte 3-1 pa diskutueshëm në Gjirokastër. Të tretin në Tiranë shkatroi çdo lloj strukture që Lëvizja Socialiste për Integrim kishte patur. Sidomos se këtë rind. Ishte ai kryetaren e forumit të gruas e mori pak ditë përpara zgjedhjeve, edhe doli në krah me ministrin e ekonomisë, dhe Indrit Brahimllarin që mori. Në Korçë. Dhe e solli në Tiranë. Po përveç votave në Korçë, kishte edhe ca vota në Tiranë. Pra, ka punuar me inxhinierim, po ka punuar me strategji të qartë për goditur LSI-n. Çana duhen. Në Tiranë, një vit përpara, jo sot. 2 vjet përpara. Në Tiranë, për sa i përket listës Partisë Socialiste, apo dalin ato që pak a shumë edhe parashikuam këtu në emisionin tonë? Gjitha.
Ajo që nuk më shkonte në mendje do të ishte një balotazh midis zotit Qefalia dhe zotit Orlando Rakipi. Siç të gjithë ata dolën. Votoj shumë ato që parashikuam. Po, ato që unë kisha parashikuar që më thoshin jo, ishte mandati i zotit Xhafa, që gjithkohon thosha do ta fitoj. Majoranca nuk e do zotin Xhafaj, dhe shpreh hapur qëndrimin kundër atij, por e konsiderova si më i domosdoshmi nga të vjetrit e Edi Ramës, sepse i duhet t'i mbrojë krahat e ndryshimeve të kodit penal. Për që në realist, nuk ka një jurist brenda Partisë Socialiste më të zgjuar se zoti Xhafa. Po më thua që po përgatitet ndryshimi i kodit Absolutisht po. Pas fitores? Prandaj Ramës i duheshin 88 mandate dhe doli i humbur me 83. Rama nuk është i kënaqur me 83-shin e vet. Donte 88 aq sa e kishte llogaritur. Rama lëvizi, jo më kot, mori një ndër deputetët e Partisë Demokratike e vendosin Kukës, se e donte edhe Kuksin, dhe kishte një konflikt me Lezhën që votat e Partisë Social-Demokrat i pësuan në Lezhë një humbje 4-3, sepse po t'ishte edhe PSD-ja po t'ishte në koshin e PS-s, do fitonte edhe Lezhën. Edhe Lezhën. Sokol, po nga përveç Xhafajt që nga njerëzit e Veliajt nuk e di se si ka dalë rezultati tamam i ke ndjekur? Po, asnjë. Janë një gjithë grupi i tij parlamentar është votuar për shumë keq. Nuk di cili është roli i zotit Veliaj në votat personale të zotit Xhafa, po mendoj që zoti Xhafa është i vetmi socialist brenda Partisë Socialiste. Të tjerët janë rilindas. Se ka ndryshim shumë të madh. Po. Përveç zotit Xhafa dhe zotit Braçe, të gjithë të tjerët janë rilindas. Janë kështu më merri i gjeti Rama në rrugë dhe i boni deputet. S'ka lidhje fare me Partinë Socialiste. Kush ka lidhje me Partinë Socialiste? Kush ka lidhje? Ministri i Brendshëm apo ministri i jashtëm? Ky që do me bë kryetar bashkie apo Adea Pirdeni? Çfarë lidhje kanë këta? Kush nuk ka lidhje me gjithë mundet nga gratë, po të themi Lindita Nikolla se mund këtë qenë e vetmja. Gjithë tjerët janë kështu më. Del Rama në shëtitje, bën një muhabet me ndokën me nej kështu. Atje dhe thot, ta marrim deputete këtë. Po, Partinë Demokratike në Tiranë, këtë garën midis Sali Mehmetit dhe Jorita Tabakut, shumë e komentuar është dhe në një farë mënyre aty tregon domethënë dobësinë e Partisë Demokratike. Sepse vota ndaj këtyre të dyve, se nuk duhet të ishte aq e madhe, dhe nuk duhet të ishte kaq konkurruese midis të dyve, është një votë revolte brenda Partisë Demokratike për lënien jashtë liste të tyre të dyve. E votë revolte. Ti i heq në i vëm. Kështu mund të lexoj. Po, nuk ka mundësi tani diferencat jenë kaq të mëdha. Se është votë revolte. Tani zonja Tabaku para 4 vjetësh këtu ka qenë prapë në lista kështu. Nuk e di rezultat, 3-4 mijë ka qenë. Po kjo ishte një votë revolte. Që këta të dy, duke qenë se janë figurat më të ti nuk mund t'i nxjerrësh në këtë lloj forme nga politika. Ishte një votë revolte brenda Partisë Demokratike, por të atyre demokratëve, të cilët nuk largohen kurrë nga kjo parti, pavarësisht se kush e drejton. Ka marrë revoltën e bën. E qartë. Sokol, duket sikur vendi ka hyrë në një impas në kuptimin e kësaj dikotonomisë midis forcave politike. Rama sa më shumë rrim pushtet, aq më shumë e thellon. Rama i ka trembur të gjithë. Përfshirë këtu edhe Spaku. Edhe Spaku është i trembur. Po. Të gjithë janë trembur me fuqinë e tij. Sot të gjithë janë trembur. Biznesi është i trembur. Krimi është i trembur. Këta që bëjnë si drejtorat mëdhenj dhe si të pa zvendësueshëm, domethënë janë të trembur.
që të gjithë janë trembur. Me fuqinë e tij të kartonit në parlament dhe çfarë kartoni se. Një karton ku mbase nuk kontrollon dot një deputet. Fatmir Xhafi. Mund, dy. Është dhe zoti Braçe. Këta dy nuk i kontrollon dot. Në një gjë, sepse kanë qenë shpeshherë që po e kanë patur një qasje ndryshe, kanë votuar ndryshe, kanë bërë ndryshe dhe nuk e kanë demonstruar. E kanë demonstruar. Po, mirë 80, ai është shefi i 81 mandateve. Jo se këta nuk votojnë brenda Partisë Socialiste, po them në një gjë të caktuar mund edhe ta ngrenë zërin. 81 të tjerët për çdo lloj arsye nuk e ngrenë dot. Sokol, SPAK. Mundet ta mendosh ti që ngre krye dhe Zeqineja, çfarë thot? Po SPAK-u pse është i trembur? Se kjo tani që, institucionet e varura nga Rama, shkrejtësisht normale që ta them unë si e mendoj. Ken frikë. Tani SPAK njoftoi dije se po çon Suel Çelën në gjykim. Po nuk të duket pak e çuditshme në ditën që Berisha në orën 11 del dhe flet që Suel Çela mvolli votat në Elbasan, në orën 12 i çon në gjykim. Në mungesë. E çuditshme, po si ta lexojmë? Po si ta lexojmë? Ky pra prokurori i famshëm, ky që edhe pak edhe do çmimin Nobel për drejtësi, domethënë. Ky ishte në Elbasan. Ku e kishte mendjen ky? Apo kujtoj se arrestoi Erion Veliajn edhe i duket vetja tani si një njeri. Dy gjona ka. O gënjen Sali Berisha që ja vodhën votat, që Suel Çela i ka vjedh votat, o ky prokurori është i paaft dhe ose u bë palë me ta. Se tani të drejtë ka dhe Sali Berisha. Të gjithë e dinin që të gjithë po jepnin vota për Sara Milën. Se u bë si personazh, është dhe një zonjë, gjuna stuën fare tani ajo është deputete tashmë, është një drejtoresh e shërbimit social, nuk kam punë fare të merre me atë si person. Por përderisa lideri i opozitës i përmendi emrin pafund. Ose ka një surprizë SPAK-u që do na e tregoj më vonë, nuk e di pastaj. Se tani tha zoti Berisha që krimi do bëj këtë dhe doli kjo më e votuara, apo jo? Dhe ti tani prokurori momentit, ty që dhan lavde domethënë edhe për pak edhe të bëjnë kështu si njeriu, unë kam patur gjithmonë nuk kam patur vlerësim domethënë profesional për këtë domethënë, por sot mund të flas se në një moment do thoshin që po e bën për shkak të nuk doja të ngatrohesha me arrestimin e Erion Veliajt. Ku ishte ky zotëria? Jo, ku ishte SPAK-u këto zgjedhje? Ky ishte SPAK-u atje. Në Elbasan. Vati dhe bëri shëtitje në për gjithë lagjet e Elbasanit. Po në qoftë se Sokol, ajo që theti SPAK mund na bëjë një surprizë në ditët në vazhdim. Po jo kur certifikohen zgjedhjet. Po e bën tani. Ditën që thot zoti Celi Bashi, shpërndarja e mandateve është 1, 2, 3, 4, pra do priten ka edhe 10 ditë kohë, se me sa duket to votat e emigrantëve do hanja 10 ditë, me gjithë apelime, drejtje e shejtane, domethënë do kohë, unë mendoj që këto zgjedhje duan kohë për të certifikuar, sepse ti bëhesh deputet në momentin që KQZ shpërndan mandatin. Pra mbarojnë votat, më përpara bëheshe brenda ditës, se s'kishte vota emigrantësh. Pra me votat... Tani janë votat e emigrantëve dhe rezultati mund ndryshoj. Duke qenë se janë 190.000. Rezultati nuk ndryshon, por matematikisht, sikur të jenë 190.000 me 0 për shembull. Po, e qartë. Ideja e logjikës, edhe nuk shpërndan dot mandate, sidomos këto nuk i shpërndan dot. Sepse ato të listës së mbyllur mund t'i shpërndaj tani si mandate sa janë fituar. Edhe lajmërohen deputetët.
Tani, nëse zonja në fjalë, për shembull, lajmërohet nga KQZ-ja që e ka fituar mandatin e saj, ti nuk e prek dot më. Duhet imuniteti në parlament. Prandaj thoshim që ditën që Ilir Meta bëhet deputet del nga burgu, se ti duhet bësh kërkesë në parlament për heqjen e imunitetit të saj. Kjo është situata në kjo është e gjitha. Kështu që jemi... Me që jemi të Meta, ose kthehemi dhe të Meta më pas, po pse themi që SPAK se ka bërë? Janë 15 grupet më të rëndësishme kriminale që opozita mandati që shkoi i akuzonte për blerje votës. E bëjmë dialog. Si ta mendoj unë, prokurori më i famshëm i momentit shkon në Elbasan dhe ditën e zgjedhjeve Sali Berisha thotë që mua mi vodhën votat, dhe kush? Suel Qela. Ja ta shpjegoj unë pra. Ajo që ndodhi në 2021, për gjithçka që ndodhi në 2021, SPAK mori vendim një vit para zgjedhjeve që ishte dolën nëpërmjet përgjimeve Sky Encrochet dhe në një farë mënyrë janë gjithë në kërkim, janë gjithë me një pjesë janë të arrestuar nga grupet më, le të themi më të forta, më të egra të vendit. Tani kush Qa duhet bënte SPAK-u, ku po të bëjmë një listë me grupet cilat sot rezultojnë o në kërkim, o të arrestuar, nuk po them të shkatruara, se mund të vazhdojnë aktivitetin e tyre, por si të qoftë me duart lidhura janë. Qa duhet i bënte SPAK-u më bie fjala mundësisë për zgjedhje të lira. Pra 15 grupe u goditën, nuk janë goditur dhe 2 apo 3 grupe që mund të goditën më pas. 15 grupe, unë po them ditën e zgjedhjeve. Grupet i goditur i solli Franca se s'kishin çfarë bëjnë, se këta nuk gjejnë dot asnjë provë asnjë gjë, po aty e ke masakrën e Dobracit të bë. Hetojmë. Hë një javë, hë 2 javë, hë 3 muaj, hë 4 muaj, po bëhet viti. Në të parën pikë që vajti në një ngjarje, zgjan dot asgjë. Të dim ne, po ti më shojnë faktit, ti më shojnë faktit për 3 arrestime. Kjo është e gjitha. Arrestimin e zotit Berisha, arrestimin e zotit Meta, dhe arrestimin e zotit Veliaj. Dhe i dhanë popullit një ide si kur po punojnë e bëjnë namin. Tuf me paftësish. Atë paftë dhe qesharak. Jo, çfarë nuk e di. Më the, po pse i arrestove pastaj me urgjencë në Tiranë 3 veta që fotografuan votën. Çove edhe në burg. Po mbase ai ky lloj krimi që ne po flasim, ky mund të jetë aq i sofistikuar që sa duan hetime dhe nuk mund të bëhen brenda një kohë të shkurtër, po tani nuk e di unë nuk e di Redi çfarë ka ndodhur në Elbasan. Berisha thot mi vodhën. Tani ti me grup pune, kur lideri, unë jam prokurori i Elbasanit. Zoti Berisha më ka thonë gjithë muajin, kjo goca këtu do dali më e votuara, edhe krimi do të nxjerrë këtë. Tani keti në një provë për ta nxjerrë, që ti themi dhe zotit Berisha prano humbjen, sepse SPAK e ka hetuar dhe del në rregull kjo vajza? Apo jo? Zoti Berisha tha 18 banda Durrësit, do nxjerrë Alken Ballën. Tani ky i mori vet. Po SPAK-u nuk mund t'i ketë marrë dhe vet, po SPAK-u duhet të thotë, jo zoti Berisha ke gabim. E qartë. Ky ka në rregull votat e veta. Sa kohë ka lideri i opozitës, po thua, ka ato pretendimet e veta? Ky më është marrë ai gjithkohon. Poja Sulçela, s'di tjetër fare, domethënë vetëm ta 2 ka përmendur. U shtu dhe Çim Xhabafti ditën e diel. Berk Xhabafti. M'fal. Kaq ka përmendur. Dhe kaq punë duhet bënte SPAK-u, thuaj minimalisht për të pastruar, le të themi, dyshime apo për të çuar të qartë. Kaq ka përmendur. Asnjë më tepër. Tani ti aty ishe. Ona thuaj zoti Berisha, sepse këta janë deputete, nuk mund t'i përmendim as deputetin e përfolur që flet media djathtë. Zotin Balla në Durrës dhe as zonjën Mile në Elbasan. Se mund t'jenë me drejtën e zotit në votat e tyre.
Unë t'i bëjmë, se duhet ketë edhe analizë dhe gazetari cilësore. Tani ku e dim ne, pa patur prova që thot Berisha, po Berisha mund të thot dhe prej humjes. Tani ne duhet dim, këtë na thot Spaku, na sqaron. Bërahetive dhe rezulton që nuk ka asnjë lloj problemi. Spaku nuk mund të përgjonte dhe të jetonte Edi Ramën, por këta të dy mund të jetonte dhe përgjonte kur donte. Cilës ishin as... Janë as deputet. Tani, na thot, në? Kjo është e gjitha. Maroj, qoftë edhe për kandidat djathtë që mendohet që kanë vjedhur në ndonjë qark në vota. Kjo bëhet me hetim. E na e thot Spaku. Po që ti të mos e çojmë edhe zotin Berisha shpesh në Bruksel. Thot Spaku. Kaq, ka një hetim. Prokurori speciale. Shpërndau grupe, ka 3 muaj që thot kam shpërndar kështu e po hetoj kaqe, do të flasim më vonë. Tani do thot. Ndërkohë Spaks po na thot Sokol dhe PS sa vjen e rritet, PD sa vjen e shkon poshtë, çfarë do ndodh me demokracinë, me sistemin ton politik. Po s'ka demokraci, e ka thënë ai, sa t'jenë dy babushët që janë. Demokracia ja më se sjell ky labi një nevri kosur demokraci në ky me që si vodhi kur kujt asgjë, kishte 25.000 votat e veta, se nuk ja vodhi Partisë Demokratike këto vota. Po, bravo i qoftë si të ndihmoi maggioranca me shkatru Partinë Demokratike në këtë lloj forme mendon, shiko, dhe Jurida Tabaku dhe Ilir Ali Mehmeti e dini që nuk do të ishin listë mbyllur. Se u ishte bërë qartë në Partinë Demokratike. Sigur ata të krijonin një parti të dy. Ato të kishin 2 mandate dhe më shumë se 50-60.000 vota në Tiranë. Do t'i kishin. Po çfarë do shërbente ajo? Thjesht se do bëheshin ata në mënyrë deputet, çfarë do shërbente? I vetëm njëri që që them unë është Arlind Qori, nuk ai është ndryshe. Për atë s'kam çfarë them. Ai thotë unë jam marksist, nuk mund të bashkohet me askënd. Dhe një marksist nuk bashkohet me kërkënd, vetëm atë heqim nga çdo gjë. Nuk mund ta bashkojmë pjesë e asnjë partie tjetër, se nuk mund t'i thuash qoftë një të majti liberal, qoftë një të djathtë liberal, qoftë të dy ekstreme majt, jo, që të bashkohu me këtë. Nuk mund të bashkohesh me dikënd që ka Marksi në mu e pëlqej atë retorikën e tij, është një retorik anti-oligarke, tjera është çështje, prandaj ai mori vetëm 12.000 vota. Sigur ai të diqte vota, do ta mendoj ajo vëlla, ti ke votat e tua si me thonë, ka një parti të vjetër në Itali, quhet partia po qoftë edhe partia komuniste që merr 2% atje. Ama ka komuniste. Ta s'vin kurrë për shtet diet. Problemi është që ata që janë komunistë votojnë Partinë Komuniste Italiane, kaq. Duan një parti të tyre. Bëjnë arkiv, mbledhje etj, kanë ato 7 votat e tyre. Dhe përderisa nuk është jashtë ligjit, është njësoj si të kemi ne partinë se ishte deri tani, po është tërhequr, vdiq, më duket Hysni Milloshi dhe nuk futet më në zgjedhje. Kishte ai 1.700 vota gjithmonë. 1.700, 2.000. Pra ishin 2.000 komunistë në Shqipëri që e votonin. Kanë drejtën e tyre të përfaqësi, nuk përfaqësuan asnjëherë, por kanë drejtën e tyre ta votojnë partinë e tyre, kënaqen. Është tjetër gjë. Në rastin e zotit Qorri kështu. Prandaj doli me aq pak vota. Po problemi është këtu Sokol që këtu gjitha projektet, domethënë që kanë tentuar një pol të tretë, nuk është se kanë humbur në zgjedhje, janë vrarë përmes një kodi zgjedhor. Nuk janë vrarë. 180.000 vota që ka marrë, janë shumë 180.000 vota. Shumë nëse do ishte në Kosovë kjo lloj me sistemin, me kodin zgjedhor të Kosovës, do ishte tjetër gjë. Këto votat që kanë marrë janë, ca nga këto votat janë dhe Televizia Socialiste për Integrim, e cila u përfaqësuan në parlamentin e kaluar vetëm me 4 deputet me 130.000 vota. Dhe kishte shumë të drejtë kur thonë
thoshte, unë me 130.000 vota mora 4 mandate deputeti. Zoti Doshi me 35.000 vota mori 3 mandate deputeti. Po këto, pse nuk e dini këta që do goditeshin nga kodi kështu? Çfarë duhet bëjnë këta kur kanë përballë dy të bashkoheshin? Ata duhet të militojnë politik. Kjo është ajo përgjigje apo thotë. Fakti që këta vetë nuk gjejnë. Po të futemi për kodin zgjedhor. Të lutem tani, po të futemi gjithë kështu me dëmtu Partinë Demokratike nga 1000 nga 700 vota? Po futemi më hapim me parti. Se votat e Edi Ramës nuk i marrim dot. Dalim dhe ne të dy nesër dhe themi se Sali Berisha duhet tiki e tjerë, po hapim partinë për vlerat demokratike. Edhe i marrim. Si që bëm të kërpudhat më para 4 vjetësh. Këta nuk rrinë kure, bur. Nxori zonjën Josefina Topalli jashtë, hapi parti. Do thushti sa mori. Po i mori 5-6.000 vota. Jo, do gji mandat. Hapi Patozi, ja i dojqit sa vota. Hapi Murrizi, ja i dojqit sa vota. Berisha i mori në parti prapë, së kërë. Po i mori. Unë nuk di tani të analizuj, se nuk i jap do të mund Sali Berisha se si duhet të drejtoj Partinë Demokratike. Po që duhet bëjnë shqiptarët që nuk duan as Ramën as Berishën? Kur thash ti e qonë një deputet në 70.000 vota. Atëre, njeriu që duhet i përfaqësoj, duhet ketë një mënyrë më ndryshe të qasjes. Dakor. Të them një Erjon Veliaj për të rëzuar Fatosllaron u bashkua me Sali Berishën në 2004. Dhe bënte mitingje me ta. Po, kjo... A u bashkua? Okej, dakor. Doli në shesh. Erjon Veliaj u bashkua me zotin Berisha për të rëzuar Fatosllaron. Mas 6 muajsh militojnë në Partinë Socialiste. Si t'ja bëjmë ne? Çfarë problemi kishte, se do kishin emrin e tyre, Lapaj ky, mundësia ç'është ky, dhe të gjithë këta tjerët të ishin brenda. A kishin këta a kishin një parim në kokë, të rëzonin të majorancës korruptuar? Jo që nuk e rëzuan, dhe jo që nuk bën asgjë, po i dhan një pushtet të jashtëzakonshëm. Ja këtë bën. Se votat e këtyre janë 4 mandatet e Partisë Demokratike në Tiranë. Do thuash ti ç'a duhet bëjnë. Pa janë përfaqësues këta. Ta ishin paterica kryesore e Edi Ramës. Edhe e çun Partinë Demokratike atje. Dhe kështu nxjerr gjithmonë Rama nga një, si punë e këtyre. Ja do të shohim si do dalin zgjedhjet e tjera. Do t'i besojnë më shqiptarët apo jo me këtë që... Jo, fati këtyre thash që prej 2013-ës, do më thënë, me aleancën Kuqezi e tjerë, po... Më kujtohet në 2011 bën një fushat publicitare Partia Socialiste dhe hedh në treg që u ashu ja 4-5 vjeta që kishin qenë me LSI-n. Thoshin, në 2009 votova Lëvizjen Socialiste për integrim dhe në pushtet erdhi Sali Berisha. Tani nuk do votoj më. Po nejse po. Edhe kjo që tani fajin e kam partitë e vogla... Tani çdo kush sot e kuptoi. Sot. Që i kanë marrë ato vota këta mi shpinë, kuptoi që çdo vot për këta ishte një vot për të mbajtur në pushtet dhe për të thelluar pushtetin e Edi Ramës. Sokor, si e shef 2029-ën? Fiton Edi Rama prapë. Shtë pa diskutushëm. Ti të bëjnë qëto gjëma, ja? Shifi. Ti ti shpikim, Allah. Ti ti shpikim, Allah, i nuk rëzohet kur. Shkatroj Lëvizjen Socialiste për integrim, atë që ka që nga 2000... Shiko, sa është majoranca e pare e qeverisë Rama? Po thua në 2013-ën. Po sa ka qenë 66, a 65? Po LSI-ja sa kishte? 19 duhet ishte. 18 ose 19, po. 84, 85. Aq. 83 ka. 2 i kanë mbajtur ende se janë votat që ka Ilir Meta. Jemi në rregull?
Jo. Me matematikën jemi në rregull. Po kjo është matematika. Nuk të lë të gabosh matematikën. Po nuk të lë. Ku janë këto votat e Lëvizjes Socialiste për Integrim? Se po t'ishin, do ishin tek emrat. Lëvizja Socialiste për Integrim ka dalë kudo me emrat të veçantë për të kuptuar sa vota ka. Ku janë votat? Po ka dhe i gjë sokol që këto partitë e vogla u votuan si parti më shumë se sa kundër Ramës, u votuan si parti që janë edhe kundër Ramës, edhe kundër Berishës. Jo, këto u votuan si një parti kundra Berishës. Se për atë u futën. Jo, këto ishin do çajmë sistemin, ta çajnë sistemin. I uroj ta çajnë sistemin. Se shikoj këto partitë që janë bashkuar me Berishën sokol. Nuk është se kanë prodhuar edhe këta votat. Ta çajnë sistemin. Ta çajnë sistemin, i uroj. Ta çajnë sistemin edhe janë në rregull. Unë them që sot vjedhësit më të madh, më të mëdhenj të opozitës janë këta. Se nuk i afrohen, të gjithë këta janë, përveç zotit Doshi. Ka lidhje i fare me këtë. Sepse ai ka votat paktën në krahasim me të gjithë këta. Zoti Doshi është një njeri i cili njihet për bamirësinë e tij, njihet për ndihmën që i jep komuniteteve të caktuara në Shkodër. Është një biznesmen i cili në raport me rolin e tij në shoqëri, me rolin e zgjidhjes problemeve të votuesve të tij, as nuk krahasohet me këta. Fare. Po testohet. Këta janë thjesht ai duhet votash. Po testohet. Nuk këta janë thjesht ai duhet votash. Ai merr pikërisht votat e atyre të cilët dhe u shërben. I shërben me ndihma mjekësore, me financa, me mënyrën e tij. Nuk po i hym dhe nuk jemi këtu për të hyrë. Po në krahasim me këta, ka lidhje fare. Ai i shërben çdo votuesi të vet. Në mënyrë absolute i shërben. Jo po mbas edhe me ndonjë punësim, mbas edhe me ndihma ekonomike, mbas edhe me ndihma mjekësore, mbas edhe me ndihma të ndryshme, është shumë herë më kërkues në qeveri për të shtruar, për të dhënë ndihmë në komunitetet ku ai votohet, në qytetet ku ai atë thoya fshatrat ku votohet. Ka ndikim në Bashkinë e Vaudejes, ka ndryshime shumë të mëdha në atë. Nuk është kështu. Këta çfarë do bëjnë? Se ai mund të fali çdo gjë për t'i dhënë një ndihmë, një fshati caktuar në vaun e Dejes, për t'i shtruar një rrugë etj. Po këta ku do ta gjejnë? Ky shesi call center atë ti ndihmoi ata që u morin votat. Sokol, të falenderoj si gjithmonë. Edhe unë të falenderoj shumë. Që të pata.